Allahu subhanahu wa ta'ala kur e krijoi njeriun, e krijoi në formën më të bukur. Dhe pasi që e krijoi, i sfidoi të gjithë njerëzit, të cilët marrin guximin të mendojnë se ka ndonjë krijues tjetër përpos Allahut. Andaj Allahu i sfidoi këta njerëz, duke thënë surën Luqman: "Hadha khalqullah. Faruni madha khalaqal ladhina min dunihi." Beli dhalimune fi dalalin ba'id. Fa kjo është veprimi dhe krijimtaria Allahut subhanahu wa ta'ala në univers. Andaj tha, sjellni ju ndonjë krijues tjetër përpos Allahut. A ka mundësi që të ngjasoj në krijim ashtu siç ka krijuar Allahu universin, galaktikat, yjet e kështu me radhë? Mirë po, ja që shumica njerëzve, ja që shumë prej tyre janë mizor dhe janë në një humbje të qartë dhe të pafundë.